Faleminderit të gjithë organizatorëve të kësaj feste të mrekullueshme. Unë jam shumë e emocionuar që në momentin që hyra dhe takova shoqet dhe mikeshat, të cilat më kanë suportuar në momentet shumë të vështira që kalova para disa muajve, dhe faleminderit Zotit që çdo rezultat ishte në anën negative dhe e kalova me sukses. Por një gjë e them me shumë sinqeritet dhe me shumë shpirt, që nuk do të mund kur ta kaloja vetëm me suportin, natyrisht, të familjes sime së të dashur, pa suportin e gjithë mikeshave, shoqeve të AFC-s, të cilat më kanë qëndruar pranë dhe për mua janë bërë si një zjarr i fuqishëm i shpirtit tim, sepse e kam ndjerë gjithmonë suportin e tyre. Dhe një gjë të fundit, mbaj mend që në kohën që unë bëja recovery në rehab, ishte no BLT. Edhe të gjithë e dinë që do thotë no bending, lifting or twisting. Tani unë do të twistem nga gjithë qelizat e shpirtit tim, do t'i mbledh të gjitha çfarë kam brenda shpirtit, do t'i ngre dhe do t'ja dhuroj, do të përkulem para jush me shumë mirënjohje. Faleminderit për gjithçka që keni bërë për mua dhe për familjen time. Faleminderit për gjithë dhe vetëm bekime për herë paçi dhe kështu vazhdofshi gjithë jetën, jo 6 vjet, por me mira vjet të tjera. Faleminderit. Faleminderit, Gjyli dhe Drejt. Faleminderit.